Territori i Kosovës lindore në bazë të burimeve historike ka qenë banuar që nga periudha neolite, pelaskve dhe periudha dardane. Ka qenë banuar prej dy fiseve ilire. Në luginën Bujanos Preshev e deri në Vardar jetonin dardanët dhe në pjesën e Karadakut të sotëm jetonin peonët. Vendzbulime janë bërë të shumta, sidomos vend vlen të cekët, Kacipupi i Rahovicës, Kalaja e Boshtranit, pashto Kalaja e Preshevës Hisar dhe një monument kulturor historik shumë i rëndësishëm i lidhshmërisë dardano-arbërore është edhe Guri i Shpumë. Preshevë në burimet historike për herë të parë përmendet në vitin 1381 si Zhupë. Por në këtë vit përmendet edhe kisha e Rahovicës, Arhilevica, e cila i është dhuruar manastirit të Hilandarit. Ky është një kishë katolike që pastaj e shëndruan në kishë ortodokse. Ashtu si vendet tjera të Ballkanit, Shqipërisë dhe Kosovës, edhe Preshevë në vitin 1455 ra në sundimin osman që mbeti deri në vitin 1912. Dhe më thonë plot, 475 vite Preshevë ishte në sundimit osman. Periudha e fundit të shekullit të 19, kur rilindja kombëtare shqiptare kishte zgjuar vedin kombëtare të shqiptarët, mbajtja e lidhjes shqiptare të Prizrenit pati një rëndësi të madhe edhe për Kosovën lindore. Kur u mbajt kuvendi i Prizrenit me 10 qershor të vitit 1878, morën pjesë edhe delegatës shqiptar në krye me Maksut Efendiu në kuvendin e Prizrenit. Prandaj më të kthyer nga kuvendi, Sheh Maksut Efendiu u zgjodh kryetari degës së lidhjes së Prizrenit në Preshevë. Prandaj prej vitit 1878 deri në vitin 1881 shqiptarët vëllheqen administratën shqiptare në komunën e Preshevës dhe u zgjodhën kajmëkamet shqiptare. Rezistenca shqiptare në fillim të shekullit 20 është rirë edhe në Preshevë, ku në ndritimin e Idris Seferit është zhvilluar betejë Kaçanikut në pranverën e vitit 1910. Kryengritjet shqiptare në fillim të shekullit 20 ishin edhe rezultat i shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë. Kosova lindore, prej vitit 1912, edhe në konferencën ambasadorëve të Londrës që u mbajt, mbeti pjesë e shtetit Jugoslav. Forcat nacionaliste shqiptare që ishin organizuar gjatë vitit 1923, vendosën që të shpallin Shqipërinë etnike në krye me Ibrahim Kelmendin. Prej 10 shtator deri më 15 nëntor të vitit 1924, shqiptarët e Preshevës, Kosovës lindore, nga gjitha vendbanimet, arritën që të vendosin kufinin shqiptar në Hekurudhën që lidh në drejtim Preshevë, që shkonte Vraj dhe Kumanov. Në vjeshtën e vitit 1924, brigada 16 dhe 17 serbo-maqedone për të mbjellur frikë të shqiptarët në malsinë e Karadakut, bën masakrat të tmerrshme në Is Ukaj, Lagja Caravajkës, ku i vran dhe i masakruan 98 shqiptarë. Periudha e Aleksandr Ankoviqit e aksionet e armëve i goditi rënd shqiptarët duke shfrytzuar serbët dhe pushteti atëhershëm për dhunë. Një rol shumë të rëndësishëm në Kosovën lindore luajti Ali Aliu, ku në vitet e 60-ta organizoi lëvizjen për çlirimin e Preshevës dhe bashkimin me Kosovë. Në vitet 70-ta kisha dëgjuar për veprimtari të organizuar e ilegale në Preshevë, ku edhe me emën përmendej Ali Aliu, Hoxh Mazerja, Jetullojin i Inatovcit e shumë disa të tjerë. Aty mund të them se ishte kontakti ose frymëzimi im i parë kur unë regjistruam si student në Mitrovicë, bie në kontakt me organizimin ilegal të kohës dhe përmes Bajrosh Gjemailit unë organizohem në lëvizjen për çlirim kombëtar të Kosovës. Demonstratat e vitit 1981 dhe pjesëmarrja në këto demonstrata, pjesëmarrja aktive në këto demonstrata
e studentëve shqiptar nga Preshevë dhe Bujanoci, si dhe zbulimi, arrestimi I tyre nga Serbia, ndikuan fuqishëm në mendjen e të rinjve preshevarëve. Ne të rinjët nga shkolla, në atë kohë formuam grupin ilegal, Bajram Curri, I cili kishte për detyrë të shkruan të parola dhe të shpërndan të pafleta. Një nga parolat kryesore të këti grupi ka qenë Kosova Republik, Preshevë, tokë e Kosovës. Diku në vitin 86-87, së bashku me disa student të atëhershëm në Ferizaj, kemi menduar të bëjmë diçka për kombin tonë edhe kemi formuar një grup I cili shumë shpejt ka rënë në kontakt me Lëvizjen Popullore për Republikën e Kosovës dhe jemi kyç komplet në rrjedhën organizative të kësaj organizatë. Përmes shokëve tonë, Afrim Xhetia dhe Fadel Vota, të cilët ishin bashkë në bërg dhe këshin dalë para nesh dhe ishin kyç direkt në radhët e organizuara ilegale. Pastaj me dalën nga burgu në vitin 1989, unë kyqem direkt në radhët e organizuara përmes këtyre dy shokëve, organizata e cila kishte shtri dhe veprimtari në saj deri në Preshevë. Lëvizja Popullore për Republikën e Kosovës organizoi mbledhjen e saj të tretë në Ujmir dhe Preshevë ishte përfaqësuar dënjësisht në këtë mbledhje. Nga kryesia e Lëvizjes Popullore në këtë mbledhje nirte pjesë Halil Selimi, ndërsa nga Këshilli I Rrefës të Preshevës nirte pjesë Sadik Ademi. Si përfaqësues të Këshillit të Rrethit Preshevës në mbledhjen e Mojtën në Ujmir, përkranim idenë që të kalohet në formacion e ushtarake. Krahas veprimtarisë ilegale që veproni në Preshevë, si Këshilli I Rrethit në kuadër Lëvizjes, ne krijuam edhe subjektin e ri politik në Preshevë, që la quhet për kohën Shoqata e Pavarur Demokratike. Me kalimin e kohës u transferuar në Partinë Demokratike Shqiptare. Në fillim të viteve të 90-ta filloi përhapja e pluralizmit politik edhe në rruginën e Preshevës. Edhe shqiptarët u organizuan politikisht, formuan partitë e tyre politike, duke kërkuar të drejtat e tyre individuale dhe kolektive kombëtare. Proceset që u zhvilluan në Kosovë, në ardhmën e qeverisë së Miloševićit, regjimit Miloševićit, ishin të njëjtat masa që u aplikuan edhe në këtë rajon. Natyrisht, forca politike e shqiptarëve në luginë Preshevës nuk ishte identike me ato që kishin shqiptarët në Kosovë. Partia Demokratike Shqiptare dhe Partia për Veprim Demokratik formuan dy subjekte politike që të bënin shqiptarët me programe të veçanta dhe rezultati I këtyre dy subjekteve politike në atë kohë shumë të vështirë u pa më njëherë pas dy viteve kur edhe votohet referendumi I 12 marsit të vitit 92. Si këshill atëherë kemi arritur që në referendumin e vitit 92 të imponojmë idenë e të drejtës për bashkim me Kosovën, sepse një kërkesë e tillë nuk parashihej në referendum. Këmbgulësia jonë ka bërë që kjo kërkesë të futet në referendum. Arritëm që në formë kategorike të futet pasuesi bashkangjitje me Kosovën. Kjo na zgjati shumë mund dhe pas 3 ditëve mbledhjet maratonike. Nevoja për të mbajtur një mbledhje konsultative për të ditur se cila do të jetë rruga e çlirimit kombit ton. Këtë mbledhje kemi mbajtur në Kërçov, ku si përfaqësuesi I Preshevës kam qenë unë. Njëra nga vendimet kryesore të mbledhjes ka qenë riorganizimi I radhëve, riorganizimi komplet I Lëvizjes Popullore të Kosovës dhe vendimi për mbajtjen e mbledhjes katërt përgjithshme në Kosovë. Se cila mbahet në Prishtinë në vitin 1993. Në këtë mbledhje, Këshilli I Rrethit të Preshevës përfaqësohet nga Halil Selimi, I cili vije nga kryesia LPK-s, Adnan Aslani dhe unë Shazir Shaziri. Ku do të merret dhe vendimi shumë I rëndësishëm për ndarjen e veprimtarisë së organizatës në politike dhe veprimtarisë konkrete që do të thotë ushtarake.
dhe kështu do të vazhdoj deri në organizimin e ushtrisë shëndetore të Kosovës. Në Kosovë ishte themeluar ushtria shërintare e Kosovës dhe ishte një ushtri që po përballoi me armikun në çdo cep të Kosovës. Mirë po asaj i mungonte diçka shumë e rëndësishme, një shenjë identifikuese e saj. Dhe mua mu besua që të realizoj emblemën e ushtrisë shërintare të Kosovës. Në mbledhjen e mbajtur në shtator të vitit 1997, shëndrohet një njësitë të para të ushtrisë shërimtarë të Kosovës. Në këtë kohë, ushtria shërimtarë e Kosovës ndahej në tri zona. Zona e parë përfshinte Kosovën administrative, zona e dytë përfshinte pjesën shqiptare në Maqedoni dhe zona e tretë përfshinte Preshevën, Bejanosën dhe Medvezhën. Shumë të rinj nga Preshevë u rreshtuan në rreshtat e gjata të ushtrisë shërimtare të Kosovës, qoftë në mënyrë individuale, qoftë organizuar përmes nesh. Unë me dy gjemt kem qenë në UÇK. Shërifi ka qenë në Pashtrik, Sadriu ka qenë në Koshare, unë vetë në Karadak. Kështu, kurse kur u këthim, u takun në Dardanë dhe shërifit i thomë, hiqe uniformën se tash të na nuk ka uniformë. Shërifi më thotë kështu, Bab, unë nuk e hek uniforme se e kundon betimin deri në çlirimin e gjitha troje shqiptare. Oj gjallë, oj vdekur, ton nuk e hek armën për dore. Pas çlirimit të Kosovës dhe largimit përfundimtar të forcave ushtarake e policore dhe të administratës serbe nga Kosova, në qershor të vitit 1999, regjimi militarist i Beogradit u zhvendos me tër arsenalin e dhunës në komunat e Preshevës, Bujanocit e të Medvegjës, të cilat mbeten edhe më tutje në nësundimin serb. Është fakti pamohushëm se atje ku mbyllen të gjitha mundësit e zgjidhjes e problemeve me veprime politike, është faza gati përfundimtare, finale, përdorimi i forcës, kundërshtimi me anë të forcës. Për shkak të një politike tillë anticivilizuese, represive, që ishte me njëherë pas luftës Kosovë, u shkaktu gjithashtu edhe konfliktet armatosura në zonën e sigurisë toksore, ku shqiptarët, në kuadrë të parimit dhe të drejtës, për rrujtjen e pragu shpisë, dignitetit kombëtar, dignitetit njerëzor, u detyruan që me armë në dorë thjesht t'i mbrojnë ato të drejta. Qëllimi kryesor i Serbisë ka qenë që ta zbrazin luginën e Preshevës dhe ajo platforma më hershme Çubralloviqit, do të thotë se Serbisë i vjen toka, jo t'ju japin të drejta shqiptarëve dhe domos do të thotë u dasht që të organizohet një luftë dhe të bëhet një uniformë që drejt për drejt të luftohet me këto forca paramilitare, apo drejt për drejt me Beogradin. Ate që nuk mundin të bënin Kosovë, kur hidroheshin do njëherë, kur dështonin, shfryheshin ndaj shqiptarëve të Medvegjës. Për të mbrojtur popullatën shqiptare dhe kësaj treve, si dhe për të shliruar nga sundimi serb, doli në skenë ushtria shlirimtare Preshevës, Bujanocit e Medvegjës. Ajo për herë të parë u paraqet publikisht më 26 janar të vitit 2000 në Dobrasin të Bujanovcit në varrimin e vëllezërve Saçipi, të cilët u patën vrarë nga forcat serbe. Vetëm një rrugë deri tës rruga e qendresës së organizimit, rrugë të ushtrisë shërimtare Preshevës, Medvegjës e Bujanovcit. Majta shkrem. Porat. U bë një dritë që i jepte dritë popullit shqiptar se mund të jetoni në vendin tuaj, në shtëpitë juaja dhe rruga vetme do thotë janë këta djemët që dolën i kapën armët për ta mbrojtën Preshevën, Medvegjën dhe Bujanocin. Në shtator të vitit 2000 në një pritje të forcave serbe në afërsitë e Dobrosinit, vritën tre ushtarë të UÇBMB-s
Eqrem Hoxha, Betim Berisha dhe Shkelzen Krasniqi. Pas vrasjeve të tre dëshmorve të Prizrenit, thot, u mor ofanziva e ushtrisë qirimtare të Preshevës, Medvegjes dhe Bujanosit, ku 60% do thot, është kontrolu pas 23 nëndorit në pjesa dërmuse e Preshevës dhe Bujanosit. Prej kësaj kohë radhët e UÇPMB-s u forcuan me ushtarë të rinjë. Nga një njësit vetëm me 30 ushtarë, ju bashkan gjithën qindra mira djelmosha e vashan nga Lugina e Preshevës, Kosovës, Shqipëris, Macedonis dhe viseve tjera. Kështu ajo u përgadit edhe për aksione dhe për mbrojtje. Bën planin e hartun se si dhe duket dalja në skenë, pastaj armët si do të grumbulloheshin, sistemoheshin, përgatiteshin për një mbrojtje popullatës civile dhe për shqirimin e vendit. U radhitën shumë djemtrinë në rrate UÇPMB-s. Shtabi i përgjithshëm ishte në fshatin Kunçul. Komandantët e brigadeve u takuam në Breznicë. Me pëlqimin e të gjithë komandantëve të zonave, unanimisht u zgjodha komandant i përgjithshëm i UÇPMB-s. Me angazhimin dhe influencën e rëndësishme të Tahir Sinanit, një komandant shumë me reputacion të madh, u arrit që strukturat udhëhecëse të UÇPMB-s, edhe ushtarake, edhe politike, të konsoliduar në Breznicë, ku zgjidhet edhe komandanti i saj i përgjithshëm, Shefqet Musliu dhe zëvendësi Mustaf Shaqiri. Diku nga mesi korrikut të vitit 1999, marr urdhra nga prori im për të takuar me zotin Tahir Sinanin, komandantin e zonës operative të Pashtrikut, ku ai na mirë pret, na ofron ndihmë dhe fillojmë me barqen e armatimit, ku ato i shpërndajmë në përpikat e ndryshme në luginën e Preshevës. Betejën më të lavdishme të UÇPMB-s është beteja e 21 nëndorit. Aja ka qenë një ofenzivë e organizume dhe e urnume nga shtabi përgjithshëm i UÇPMB-s. Ka qenë një vijë frontale që nga kryqi i Verbanit deri në Tërnovës. Do më dhe ka qenë një mbi 5-6 km vijë frontale me një numër të pak të ushtarëve. S'kemi pas një numër këmë visat të ushtarëve, por me gjithat vullneti ka qenë aq i madhë. Sa që kemë fillu e ka i 17 nëndorë, me 21 nëndorë, kemi marë mbi 70% teritorit në kontrolë. Aja ka qenë beteja ma e lavdishme e UÇPMB-s. Armiku aty i kalon 4 të vramë, nuk ka arriti të tërheqë. Me vrasjen e Sherif Jenuzit edhe Rasim Bajramit në fshatin Gjergjevc, kur të shkum me pa në vorimin atin, mas ditive shkum me pa, na pam një gjendje shumë të keqe, populata e friksu me shumë, edhe ishë bo gati për mu të mu shfrëngull me të male. Qatë moment lindi nevoja për me ndalë këtë trend me Muhammed Gjemalin, komandant i zonës operative të Qarrit, dule me qëllën pikën në fshatin Qarrë. Formimi i zonës operativet Medvegjes, në bashkëpunim me zonën operativet Preshevës të Bujanovcit, u dha shpirt shqiptarëve të Medvegjes, si kurse edhe shqiptarëve të Bujanovcit të Preshevës, dhe fituan një shpresë se do të bëhet më mirë edhe do të krijohen kushtet dhe rrethonat që ata të kthehen përsëri në vatrat e tyre. Por ashtu me forcat tona, me trimat që i patë në vijën e parë, i zbrapsëm që ditët e para forcët armike. Beteja të kemi pas të shpeshta, po njën nga ato që kanë pas edhe peshtë madhe dhe luftime që kanë zgjatë derin 4 ditë, është edhe beteja Shoshajës, ku njësit brigada tona
u ofërun edhe në vijën e kuqe të vijës sigurisë, ku edhe atëherë Serbia filloj dhe brengoset se na kishë marri qëllimin e një organizimit nivele dhe aty për aty ofroj makinerin e rëndë, ofroj tankës e autoblinda, njësin speciale që ishin famkeqe beretët e kuqe, shtu që në ato balafacime kemi pas një luft shumë të afërt, distancë dherën 50 metra, një luft e pabarabartë krahasim me numrin dhe makinerin të cilën e kishte ofru Serbia. Po vullneti madhi luftetarve tanë ishte se nuk frigohe, bindja ishte e qartë, gjithçka me dhënë për atë dhëun dhe në ato raste ne si luftetar kornim fitore. Brigada 113 fillimisht ka qenë pozicionuar në lagjen Zahira në fshatin Slubic, ku prej aty vazhdimisht e ka vëzhgu terenin në luginë të Preshevës, në fshatët për rreth Magjere, Gosponis, Bukos, Gare, Ilins. Nëse me datë 28 në ndorë vitit 2000, kemi vendosë për të dalë në fshatin Magjere, dhe aty jemi ndarë në dy grupe, me një grupë ka lëheqë komandant shpëtimin, dhe në grupë që tërë kam gjenë unë. Dhe me datë 28, si datë e shenjtë, duke logaritë, dhe datë të cilë i lidhë shumë luftat e shqiptarëve për liri. Në këtë 10 vjeçarin e fundit të shlim procesin ton politik, të zgjedhim problemin e luginës së Preshevës me mjete politike, vetë ushtria qlimtare Preshev, Medvegjë dhe Bojnos, të i pasë parasisht të gjitha ato kërkesat 10 vjeçare të njerëzve ton, të shqiptarve ton që ishin në sistemun, po dhe që i kërkojshin, po nuk u zbatun, nuk u asë 0-0 presi 1%, deshti edhe o deshtë linde vetë ushtria qlimtare Preshev, Medvegjë dhe Bojnos. Ne kemi pas tre luftetarë të vrarë, kurse prej anës serve ka pas gjithashtu të vrarë dhe të plagosur dhe këto dokumentet së t'i kanë lënë. Disa nga dokumentet? Ki ka qenë Toger, Zharko Angelov. Edhe dokumentet tjera kene zënë? Ka edhe tjera dokumenta, ka. Po municion e kene zënë? Edhe municion kene zënë, po ashtu edhe armë. Nuk kam shpresa negociata, për arsye se mirë e dimna se kush janë forcat serbe. Ata e kanë dhënë provimin para popullatës shqiptare në Kosovë. Brigada 115 e Karadakut është në gjendje gatshmërie të kundërvijet armikut me krejt forcën që e kemi. Bashkë me 40 shok nga Vitia, ju kemi bashkangjitur brigadës 115
Karadoku bashkë me komandant Mjekrën dhe kem ndihmuar në themelimin e asaj brigade dhe në organizimin e përgjithshëm të ushtrisë shkrimtare për Preshevën e Veç dhe Bjanaft. Me qëllim të zgjidhjes politike të problemit të Luginës e Preshevës me nismën e diplomacisë amerikane, në 23 mars të vitit 2000 në Gjilan zhvillohet një takim i përbashkët i shefit të misionit amerikan në Kosovë Christopher Delv dhe kryetarit të Partisë Demokratike të Kosovës Hashim Thaçi me përfaqësuesit e shtabit të përgjithshëm të UÇPMB-s, ku arrihet marrëveshja për formimin e këshillit politik për Preshevë, Medveç dhe Bujanoc. Jemi kundër konfrontimeve të Ramatosa. Jemi të përcaktuar për zgjedhje politike në bashkëpunim me bashkësinë ndërkombëtare për zgjedhjen e problemeve në Preshevë, Medveç dhe Bujanoc. Qëndrimi dhe angazhimi ynë do të jetë në përshpëmëri me interesat tona kombëtare dhe ndërkombëtare, e posaçërisht me SBA-n dhe Aliancën Veriatlantike. Kërkojmë nga bashkia ndërkombëtare të shtojmë presionin mbi regjimin e Beogradit për tërheqjen e të gjitha forcave ushtarake policore dhe të atyre paramilitare. Deri tash jemi zgjënim nga ana e bisedimeve, se bisedimet nuk ka dhënë fryt. Tash e tu që shofmi, ne prap nuk do të heqmi dorë prej bisedimeve, por edhe arbët nuk do të liqojmë, tërsa të jarrim e spiratat tonë. Rajoni i Luginës e Preshevës, jo vetëm që në aspektin geografik dhe demografik, është pjesë e pandashme e Kosovës, por në vazhdimësi ishte pjesë edhe e proceseve politike ushtarake që shqiptarët në përgjithësi i zhvilluan për çlirimin kombëtar. Pas disa ditë negociatash të mundimshme me përfaqësuesit e lartë të NATO-s, sot pasdite në ambientet e shtabit të përgjithshëm të ushtrisë çlirimtare të Preshevës, Medveçit dhe Bujanocit, në praninë të anëtarëve të këtij shtabi dhe komandantëve të zonave, Shefqet Mosliu dhe Peter Faith, përfaqësues special i sekretarit të përgjithshëm të NATO-s, nënshkruan marrëveshjen për armpushim në Luginën e Preshevës. Në këtë mënyrë hapet rruga për fillimin e negociatave shqiptare-serbe me ndërmjetësim të faktorit ndërkombëtar për zgjidhjen politike të problemit të këtij rajoni. Në nënshkruesit e kësaj marrëveshje për televizionin e Kosovës kështu e vlerësuan atë. Në nënshkrimi kësaj marrëveshje është një hap i madh përpara në krijimin e masave të mirëbesimit. Apelojmë që komandantët dhe shqiptarët armatosur, si dhe forcat serbe të tregojnë përmbajtje, të mos shkaktojnë dhunë dhe të respektojnë armpushimin. Një hap shumë i rëndësishëm që ta arritmi një armpushim, të shkojmë në mënyrë paqësore me mjete politike, ku t'jenë prezente dhe bashkësia evropiane. Vredja kyqe ka qenë e jonja në sektorin C, lejimi i forcave të armatosura, njësive speciale të policisë sërbe, kontrolimin e kufirit me Maqedoninë. Atë ka qenë vredja jone kryesore. Kështë që jemi prononcuar për atë vredje. A jenë marë për asysh vredje të tue? Po, kemi shtyë në marveshën e anëpushimit të atë vredje. Në paragrafin e posaçëm të marrëveshjes figuron edhe formulime se komandanti i përgjithshëm dhe komandantët e zonave të UÇPMB-s nuk mbajnë përgjegjësi për aksionet spontane të luftëtarëve shqiptarë në zonën toksore të sigurisë. Ne si komandant shumë herë kemi bërë vretje rreth kësaj zone sigurisë, pikërisht këtë zonën e ngushtimit ku po bëhet në kufi me Maqedoninë, ku është leju forcat serbe të hynë në një distancë në tafërt me pozicionet e tona ku veprojmë, por kjo do të jetë nështë të hapi ngutë shumë për të gjithë ata dhe ne, dhe ne nuk mbajmë përgjegjësi rreth kësaj zone ku caktohen ata të veprojnë. Pavarësisht se marrëveshja për armpushim nuk është e përkryer, ajo është një akt i rëndësishëm nëse respektohet nga të dyja palët në konflikt dhe nëse një herë është mbikëqyrë dhe garantohet si duhet nga NATO, mund të kontribuojë në uljen e tensioneve dhe krijimin e parakushteve për fillimin e negociatave për zgjidhjen politike të problemit të Luginës së Preshevës. Kujtimet më të veçanta të periudhës së luftës të UÇPMB-s të brigadës 112 të njësisë speciale qendresa ishte kur filluan disa betejë dhe hyrja në fshatin Tërnas me 28-in 2000 kur në flamurin në Tërnas për herë të parë me krye komandant Leshi. Popullit dul në priti si me shumë knatësi dhe krenari më të madhe në Luginën e Preshevës. Në zonën e lirë, në Tërnas të madhë, në fund të dhjetorit e vitit 2000, u ngrit flamuri kombëtar dhe kështu popullata shqiptare këtë ngjarje konsideroi si hap të rëndësishëm drejt realizimit të synimeve të veta shumë vjeçare.
Durimi, sakrifica, puna e palollur, e luftare heroik, ushtrinë shlirimtare Preshev, Medvegjë dhe Bujanovc, si dhe puna e palollshme subjekteve politike në këtë vend, bëri që sot, në mënirë solemne, të valoj simbolin kombëtar. Për popullin e këtyre treve dhe thotë shumë, sepse pa flamur nuk ka dhe liri, prandaj flamuri është simboli i lirisë dhe i paqës. Ne kemi thirrje këtë takim, një lloj për të avancuar dhe për të punu në drejtim të realizimit konkret të grupit dhe të platformës. Më pare mi jam i marrë është që përfaqësimi në grupin negocius të jetë proporcional nga 4 subjekte, u dakorduam që grupi negocius të punohet sa më shpejt në drejtim të realizimit dhe përcaktimit të njerëzve dhe për të përfaqësohet me përparësi nga shtabi për një antar dhe kjo do të thotë mbetet sa më shpejt që gjitha subjektet të përcaktojnë njerëzit e vetë për grupin që do të kompletohet së shpejti. Ka pas dhe një rezultatave dhe një marveshe që është arritë, por bisedu për gjitha situatën, për është edhe me dvegje, por ju dha rëndësi edhe kësaj formimi të policisë, dhe më thonë multietnike, e cila do tjetë e garantume edhe garantume, po edhe mbikyrën prej ndërkomtarve. Propozimet kanë qenë që kjetë zhvillohet, dhe më thonë, treningu i policisë, dhe më thonë, pikrish, ishin disa propozime në Vrajnë, Preshe, po ndërkomtarët e përqinë dhe më thonë të jetë në Bujanovc. Brigada 113 ka pas disa beteja të fuqishme, ku i ka realizu fuqishme dhe me vedosëmëri ushtrisë dhe policisë sërbe, po unë kisha me cek një dhe beteja cilë është zhvillu në malit e fshatit i Linz. Aty luftimet kanë gjatë 4 ditë. Këndi tu, majta sëvë. Nga një mëdhejt dhe në ura 3 kanë zgatë luftimet e tona me sërbet dhe gjatë tyre kohës sa kemë pasë granatime dhe luft, dikon rrethores një e mes ditës ka ra dëshmore dhe komandant Mjekra, i cili pandashëm gjatë tërë kohës ka qenë mbollë luftarve, mbollë taksionit. Shto? Efektivi ka di tu për ngritjen e flamurit qendër ndërro. Qëndrimi jonë është i qartë, prania nuk vjen shprej aty, ngushtimi i zonës 5 km. Po cilat mund t'jen pasojat e këti vendimi dhe si do të veproj UÇPMB-ja në këtë rast? Pasojat do t'jen shumë të mëdha dhe UÇPMB-ja është e vendosë që do të reagojnë në çdo marrëveshje cila do të fillojnë të ofrohet policia dhe ushtria sërbe në zonën kufitare, në zonën e sigurisë 5 km. Si pas informacioneve të fundit që kemi, ka pas kështrajtime dhe sot tërë ditën ka qenë fshati Rauvis në shtetë Rëthem. Nga 12 maji, ka pas luftime deri me 15 maj. Dhe mërënda asaj beteje të Rauvicës,
që aty u zhvillu mas të e për me luftimet, aty në rëndë 7 dëshmorë, në vendet të ndryshme. Kompania Gadi tu! Një minut heshtje për dëshmorët! Lavdi! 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 Vend qëtëso! Gjatë luftës për shlirimin e komunave me shumicë shqiptare të Luginës e Preshevës dhe bashkimin e tyre me Kosovën, në betejat e ndryshme kanë rënë heroikisht 28 dëshmorë. Florim Rushiti, Ibrahim Fesullahu, Fatmir Ibishi, Ismet Aliu, Enver Bajrami, Sherif Jonuzi, Arben Ramadani, Betim Berisha, Eqrem Hoxha, Shkëlzen Krasniqi, Besim Faiku, Artan Abazi, Daud Sulejmani, Niazi Azemi, Komandant Mjekra, Agim Elshani, Besim Mazreku, Qenan Rahimi, Hysen Salihu, Berat Sinani, Shaban Shahini, Agim Halimi, Bardhyl Osmani, Komandant Delta, Sami Ukshini, Shaban Ukshini, Komandant Terri, Kastriot Arifi, Mitat Musliu, Ridvan Qazimi, Komandant Leshi, Vehbi Regjepi. Pas luftës për shlirimin e tokave shqiptare nga sundimi serb, me presion të faktorëve ndërkombëtar për t'i dhënë fund rezistencës armatosur, përfaqësuesit ushtarak dhe politikë të shqiptarëve të Luginës zhvilluan negociata të vazhdueshme me palën serbe. Në konsul të Bujanosit në maj të vitit 2001 u nënshkrua marrëveshja për demilitarizim dhe zgjidhje politike të problemit të Luginës së Preshevës. Kemi mjaft punë për të realizuar qëllimet e tona për mbijetesën, për jetesën tonë në Luginën e Preshevës, kështu që të gjithë ato do të i kërkojmë në tavolinë, edhe integrimin tonë shoqëror dhe civil, gjithë ato do të i kërkojmë aty ku duhet të kërkohet dhe me bashkinë ndërkombëtare do të arrijmë të gjitha këto. Nëse dëshirojnë, kështu ne jemi të gatshëm, por nëse se nuk mund të manipulojnë më me fatin tonë edhe në këtë mënyrë. Marveshja e konqulit në nënshkrimi i palës shqiptarë dhe qeverisë jugoslave e serbe shtroj kërkesa konkrete për të dy palet. Derisa pala shqiptari përmbushit detyrimet, u bë demobilizimi, pala tjetër pos policisë multietnike asgjë tjetër nuk përmbushi nga marveshja. This is a good first step. I think it'll build confidence and I think the Serbian government will be pleased with it. The NATO Secretary General is definitely very pleased with today's outcome so far, and hopefully we'll be doing this throughout the rest of the ground safety zone over the next several days. Është do bë shumë pak, sepse në ato momente më të vështira na u vra komandanti Ridvan Qazimi. Shqiptarët e Preshevës me vite e mbajnë pushtetin lokal. Në Bujanos për herë të parë shqiptarët në 2002 e morën pushtetin lokal. Dhe në vitin 2002, për herë të parë, u organizuan, them kështu, zgjedhjet demokratike në pushtetet lokale Bujanos, Preshevë dhe Medveç, dhe për herë të parë, në gusht të vitit 2002, shqiptarët erdhën në pushtet në Bujanos, pikrisht në Bujanos.
Rrethanat politike në Luginën e Preshevës e detyruan klasën politike që të themelojnë kuvendin e këshilltarëve shqiptar të Luginës e Preshevës, që luajti një rol pozitiv në rrethanat aktuale politike në Luginë. U bë një far unifikimi i kërkesave dhe i shpresave politike të shqiptarëve të Luginës. Në tri vitet e para kishte rezultate konkrete, mirë po, në ardhin e qeverisë parë të Kështunicës dhe asaj dytës, po edhe kjo që sapo mbaroi mandatin e vet, u harruan këto parime, u harru ky program që kishte edhe ka ende për kraje ndërkombëtare. Dhe mund lirisht thuhet tash se vetëm një pjesë e vogël e këtij programi gjithë përfshirës është realizuar. Nuk zbatohet në asnjë mënyrë në Luginën e Preshevës asnjë pikë marrëveshjes së konsulit. I koncentrojnë edhe më tutje forcat ushtarako-policore të quajtur si forca speciale të policisë gjandarmerin të maskuar me tyta automatikësh të kthyer vazhdimisht ka qytetarët gjatë frekventimit dhe lëvizjes së tyre në përvendbanimet e territorit të komunës Preshevës. Ushtarët e ushtrisë qendrore për Preshevë me drejtë Dobjanoc ndihen më të pasigurtit sepse regjimi aktual serb duke i burgosur, maltretuar, i ka detyruar një pjesë të ish ushtarëve të QMB-s të emigrojnë jashtë për një jetë, sepse janë të pasigurt këtu në këto trojet e tona. Kosova, duke i mbrojtur interesat e veta në aspektin ndërkombëtar, po ashtu edhe Shqipëria, do të na lehtësojnë edhe neve këtu në Luginë Preshevës të gëzojmë të drejtat tona individuale dhe kolektive të garantuara me konventa ndërkombëtare. Duam të ruaj me Medvegjen. Duhet të mboj me Medvegjen, Bujanovcin edhe Preshevën. Por sidomos mendoj që pikë më neuralgjike tani për tani e trojeve shqiptare është Medvegja, se na ka mbet me 10% shatje shqiptar, e që ka qenë gjithmonë shqiptare. Presim për krahjen edhe shtetit shqiptar, por besoj edhe në periudhën mbijuese edhe qeveria Kosovës do të jetë gjithë më e gatshme që në kuadër të parimeve që ajo veti pranon për qytetarët e vet, të kërkoj të jetë këmbgulëse që ato parime të zbatohen edhe në Luginë Preshevës. Akademitë tona në Shqipëri dhe në Kosovë të përpiqen me gjitha forcat e veta, me gjitha diturit, me tërë potencialin kombëtar, që dal nga dal të bëjmë realizimin e synimeve kombëtare. Shqiptarët e Luginës Preshevës në njërë jetësisht janë të interesuar dhe do të angazhohen për bashkangjitjen e këtyre tri komunave territorit të Republikës Kosovës. Nuk është bërë lufta vetëm për një polici multietnike, nuk është bërë lufta vetëm për infrastrukturë. Vullneti i shqiptarëve është bashkimi me Kosovën. Shpresoj se integrimet evropiane do të mundësojnë edhe integrimin e shqiptarëve të Luginës e Preshevës në trungun e vetë etnik dhe në një Evropë të bashkuar, duke ndërtuar një të ardhme më të ndritshme.